Përshëndetje miq të Rreze Dielli, ja ku po takohemi dhe sot së bashku, në fakt në një ditë feste për të gjithë shqiptarët, kështu që unë dua ta nis me një urim për gjithë ju që jeni duke na ndjekur brenda dhe jashtë Shqipërisë. Gëzuar festën e 28 nëntorit, një domethënie e të gjithë shqiptarëve dhe shpresoj që t'ia kaloni këndshëm sot në shoqërinë e familjes dhe të gjithë miqve tuaj, gjithashtu edhe të aktiviteteve të shumta që do të kryen në qytetet ndryshme të Shqipërisë, por kryesisht edhe në Vlorë. Ne jemi edhe sot në Rreze Dielli, do t'ju shoqërojmë deri në mesditë në transmetim të drejtë për drejtë, kështu që shpresoj që të kënaqeni në shoqërinë e hapësirave tona. Do të fillojmë tani në pjesën tonë të parë, kryesisht me titujt kulturor të disa prej gazetave kryesore që unë kam vendosur përpara. Ndoshta edhe për t'ju ardhur në ndihmë që ju të zgjidhni argumentet kulturore më të rëndësishme nga ato që janë shkruar sot nga kolegët tanë të kulturës. Do të fillojmë menjëherë me gazetën e parë, shqiptarja.com. Në gazetën shqiptarja.com mund të lexojmë: Dom Nikol Kaçori, dokumente të panjohura për arkitektin e shtetit të parë shqiptar. Ditët e fundit të jetës dhe vdekja në Vjenë. Vetëm pas 94 vjetësh u bë mundur gjetja e eshtrave dhe riadhësimi i tyre. Gjithashtu kemi dhe një jetë shkrim, një jetë në shërbim të Atdheut, pikërisht për Dom Nikol Kaçorin. Do të vijojmë me të tjera shkrime kulturore në gazetën shqiptarja.com. Vijojmë të lexojmë. Dritëroa Golli rrëfen zhgënjimet e gëzimet e dashurisë, 50 vjet poezi për dashurinë, një libër dhe CD me vargje të recituara nga vetë poeti. Botohet libri i fundit i shkrimtarit të madh me poezi i përndjekur i dashurisë, përfshihen poezitë për dashurinë nga viti 1960 e në vijim. Shohim edhe kopertinën e këtij botimi të fundit të Dritëroa Gollit i përndjekur i dashurisë. Ndërkohë, do të vijojmë pak më poshtë. Tiranës i rikthehet nata e bardhë, Kumbaro deklaron programin, koncerte e vizita falas në institucionet kulturore. Vijojmë në faqen tjetër, në faqen 21, përsëri jemi në faqen kulturore, zbulohet skenografia surprize Marie Krajës, ja statuja afër 5 metra e violinistes Nudo e Kolnikajt. Statuja do të ekspozohet bashkë me elementët e tjerë skenik në festivalin operistik Marie Kraja, që do të mbahet në datat 30 nëntor dhe 1 dhjetor në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit në Tiranë. Zana Çela, si e shpëtuam festivalin Marie Kraja? Ministria e Kulturës paguan vetëm 10%. Të vit pra është edicioni i 13 i festivalit operistik Marie Kraja. Dhe shkrimi fundit për gazetën shqiptarja.com për ditën e sotme. Rita Ora, pas festës së ditëlindjes, poston foto gjysmë nudo. Ditën e martë, këngëtarja e njohur me origjinë shqiptare, në fakt ka patur 23 vjetorin, e shohim dhe në foto, ditën të cilën dhe ajo ka festuar. Mirë, këto kanë qenë shkrimet kulturore të gazetës shqiptarja.com të ditës së sotme. Do të ndalemi tani tek gazeta Shekulli. Në gazetën Shekulli mund të lexojmë: I përndjekur i dashurisë dritërojt, ilaç për shpirtrat e trazuar. Botohet libri i përndjekur i dashurisë, në të cilat janë 50 vjet poezi dashurie që tregojnë dhimbjen, gëzimin dhe emocionin e shkrimtarit Dritëro Agolli. Disa poezi gjenden në libër dhe në CD të interpretuara dhe nga vetë poeti. Libri vjen pikërisht në një kohë kur zënë ka debatet mërzia. Inatet e mërit kanë zënë rënjë të forta në shoqërinë tonë. Vijojmë pak më tej me një tjetër shkrim. Tiranë, nata e bardhë, nuk ka buxhet ekstra. Në natën e bardhë prezentohen shfaqje, filma, instalacione e të tjerë. Do të vijojmë në faqen 19, Manjola në Albani e indinjuar me këngën magjike. Këngëtarja e mirënjohur tregon pjesëmarrjen në gjysmë finale në festivalit Kënga Magjike. E kontaktuar nga gazetarët e kulturës së Shekullit, këngëtarja shpjegon se arsyet pse nuk do të flasë pa përfunduar festivali. Ajo thotë: jam shumë e indinjuar për faktin se askush nuk ka shkruar dhe nuk ka komentuar këngën time, e cila është një risi për festivalin Kënga Magjike. Gjithashtu kemi dhe një listë të këtij festivali të 10 këngëve më të klikuara, nga ato që janë
dëgjuar deri tani. E shohim. Këto kanë qenë shkrimet kulturore të gazetës Shekullit të ditës së sotme. Kemi përfunduar me këtë të përditshme, do të ndalemi tani tek gazeta Panorama. Në gazetën Panorama mund të lexojmë Plasari, censura burgu më I rënd për Petro Markon, homazh në 100 vjetorin e lindjes së shkrimtarit. Sulmi nga kolegët dhe lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve bën gabime ideologjike. Veprat e Markos të akuzuara dhe ndaluara për pornografi në redaksin e nëntorit më të censuruarit Marko Gjuvani dhe më pas Kadare. Incidenti me Nako Spiru në redaksin e gazetës Bashkimi. Krijues të mëdhenj dhe njëherë është njëherë superior, si ai janë fenomenet më të larta të spiritualitetit njërëzor. Shohim dhe foto të Petro Markos, gjithashtu edhe një foto me bashkëshorten e ti. Kemi përfunduar dhe me të përditshmen Panorama dhe do të ndalemi së fundmi në gazetën Shqip. Në gazetën Shqip mund të lexojmë Pesë tenor për Marie Krajën, festivali operistik ndërkombëtar Marie Kraja rikthehet pas një viti mungesë në skenën e teatrit të operës dhe baletit. Një nga risitë e këtij edicioni është pjesëmarrja në të e pesë tenorëve, fakt I rëndësishëm ky për shkak të mungesës së tenorëve në shkallë botërore. Do të shohim dhe një shkrim tjetër, dritëroa golli boton vargjet për dashurinë. Libri vjen I shoqëruar me një CD regjistruar me poezi të recituara nga vetë shkrimtari. Dhe shkrimi I fundit për faqen kulturore të gazetës Shqip një ditë si Sofia prezentohet në Berat. Bëhet fjala për botimin më të fundit të gazetares Monika Stafa. Mirë, miqtë të Rreze Dielli, kjo kanë qenë dhe titujt kulturorë të disa prej gazetave kryesore të ditës së sotme, e besoj keni dëgjuar me vëmendje argumentet që trajtoheshin në këto faqe të kulturës. Tani do të kalojmë tek almanaku I ditës për të parë me vëmendje se çfarë ngjarjesh momentesh të rëndësishme dhe personazhe lidhen pikërisht me datën e sotme e ndjekim bashkë. Nëntor 2013, Dielli ka lindur në orën 6:44 minuta dhe do të perëndojë në orën 16:13 minuta. Kozjatja ditore do të jetë 9:29:13. Më 28 nëntor të vitit 1912, në mbledhjen e parë të Kuvendit Kombëtar të Vlorës, u nënshkrua deklarata e pavarësisë së Shqipërisë. Pjesa Shqip e hartuar nga Luigi Gurakuqi dhe pjesa Turqisht e hartuar nga Ismail Qemali dhe e shkruar nga Shevqet Daiu. Deklarata është dokument I shkurtër dhe I shkruar me dorë I nënshkruar nga delegatët e kuvendit. Skënderbeu filloi të zbatonte planin e kryengritjes së bashku me 300 kalorës shqiptar e me nipin e ti Hamza Kastrioti nuk thye në Dibër, ku populli e priti si çlirimtar. Mori masa për përforcimin e rrugve nga ku mund të vinin Osmanët. Prej andej u drejtua Krujës. Me një ferman të rem, shtiu në dorë qytetin e garnizonin dhe kështu, më 28 nëntor të vitit 1443, u shpallëri më këmbja principatës së Kastriotëve. Mbi kështjellën e Krujës u ngrit flamuri me shkabën e zezë dykrenare të Kastriotëve. Kushtetuta e Shqipërisë u adoptua në vitin 1998 përmes referendumit mbar popullor. Kjo kushtetutë përkufizon Shqipërinë si republikë parlamentare, shtet unitare të pandashëm, si dhe me qeverisje të bazuar në një sistem zgjedhjesh të lira, të barabarta, të përgjithshme e periodike. Sipas kushtetutës, organi ligjvënës përbëhet nga një dhomë, kuvendi, dhe ka 140 antar, të cilës zgjedhin kreun e shtetit, presidentin e republikës, si dhe këshillin e ministrave të ngarkuar me pushtetin ekzekutiv.
Adem Jashari u lindë në Drenicë në rajonin e Drenicës të Kosovës në vitin 1955. Ai është një nga arkitektët kryesor të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Adem Jashari ishte kryekomandanti i UÇK-s. Së bashku me vëllain e tij Hamzën, Ademi ka marrë pjesë në sulmet kundra forcave policore ushtarake serbe. Më pas, forcat policore jugoslave dhe ushtria jugoslave e sulmuan shtëpinë e tij në mars të vitit 1998. Ku Jashari ra heroikisht së bashku me 56 antarët e familjes së tij. Ky rast është unikal në historinë e luftrave, ai mban titullin komandant legjendar i UÇK-s, si dhe titullin hero i Kosovës, i cili ju dha në vitin 2008. Enrico Fermi ka qenë fizikant italian i njohur për punën e tij në Chicago Pile 1, i cili ka qenë reaktori i parë nuklear. Ai është një prej personave të cilëve i referoheshin si baba i bombës atomike. Gjithashtu Fermi njihet edhe për akordimin e çmimit Nobel në fizikë për punën e tij. Fjala e urtë: kur ke zemër, ke edhe krah. Kuriozitet: një britanike vendosi që të hakmerrej publikisht ndaj bashkëshortit të saj kur kuptoi se ai po e tradhtonte. Gruaja, e hidhuruar, kishte kërkuar nga pronarët e lokalit të quajtur Nohan's Yard që të vendosin mbishkrimin me fjalët: "Paul, po divorcohem nga ti." Dhe më pas mesazhi i saj të shoqëroi me fjalët: "Sidoqoftë, po e mbaj qenin." Isha e hidhuruar dhe e nevrikosur. Doja që këtë mbishkrim ta shihnin të gjithë. Kur mësova se ai kishte një lidhje tjetër, shkova në lokal për të pirë dhe atëherë kuptova se doja të hakmeresha në këtë mënyrë. Kemi 4 vjet të martuar dhe është vërtet pikëlluese që kemi ardhur deri në këtë pikë, ka deklaruar ajo. Pasi ishte vendosur mbishkrimi, gruaja i kishte dërguar burrit të saj një mesazh që të shkonte tek ai lokal. Sipas deklaratave të pranishmëve, Paul ka qenë jashtëzakonisht i zëmëruar nga mbishkrimi. Ku do të jemi tashmë në këtë hapësirën tonë të parë në një bisedë. Për ata cilët na kanë ndjekur në fillim të javës, ne jemi munduar që të hapim një dritare në bashkëpunim dhe me Bashkin e Tiranës dhe të Gjizë në lidhje me çështjen e ajrit në kryeqytet. Sot kemi një tjetër mik të ndëruar i cili na vjen nga Instituti i Shëndetit Publik, është zoti Agron Deliu, ekspert i monitorimit të cilësisë së ajrit në IShP. Faleminderit që jeni këtu. Dhe është kënaqësi që të informojmë publikun në lidhje me këto të reja pozitive që po ndodhin për qytetin tonë, apo jo? Le të quajmë kështu. Po, është e vërtetë që po fillon një informim më i mirë i publikut, gjë që është edhe një nga detyrat e Institutit Shëndetit Publik, krahas detyrës kryesore që është mbrojtja e shëndetit publik. Laboratori i monitorimit të cilësisë së ajrit, një laborator tashmë me një përvojë mbi 4 dekada, në bashkëpunim me organizatën botënore të shëndetësisë dhe me qeverinë gjermane, ka 3 vjet që mat në 2 pika në Tiranë, në mënyrë të vazhdueshme, 24 orë në ditë, gjatë gjithë vitit, për mbajtjen e ndotësve kryesorë të ajrit. Kjo është detyre e jonë dhe njëkohësisht është edhe një nga detyrat e që ka vendyrë në kuadër të parafrimit me legjislacionin dhe praktikat evropiane për mjedisin. Dhe këto dy stacione u bë e mundur që me një bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës dhe nëpërmjet saj me Gizin Gjerman, u bë e mundur që pikat e stacionit të qendrës, që është i vendosur aty ke poliklinika qendrore, i themi ne, të transmetohen online, në formë edhe me shifra, edhe me në formë kolonash, me tabelë, të jenë më vizive për publikun, sepse ato janë, si me thonë, indekse teknik, por aty, nga një mori indeksesh që matë një stacion që janë rreth 12 deri 14, aty janë zgjedhur 4 ndotësit kryesorë, që konsiderohen ndotësit më të rëndësishëm të ajrit urban. Janë zgjedhur grimcat e imta me dimensione më të vogla se 10 mikron, ose që quen për më 10,
grimcat e imta, super të imta, me dimensione më të vogla se 2.5 mikron, që quen PM 2.5, dioksidi azotit, që është një nga ndotësit më të rëndësishëm urbani, lidhur kryesisht me shkarkimet e automjeteve, në O2-shi, në O2, dhe ozoni, që ozonin ju e dini, me gjithë se ka dy loj ozonesh, ka një ozon lartë dhe një ozon poshtë, a i lartë është i mirë se në mbronë dhe po të prishet në prishpun, dhe kjo ozon i poshtë që është një komponim kemik që është i kryuar jo si shkarkim primar nga aktiviteti i njerëzve apo i trafikut, po është një komponim sekundari, themi në kimi, pra është një komponim i kryuar nga kombinimi hidrokarbureve të trafikut me oksidet e azotit. Në nënveprim në dritës djelit, formohet ozon, dhe kjo ozon është shumë i dëmshëm në nivelin e frymëmarjes njerëzve. Pra, në mënyrë online, që dje është e mundur. Dje pra është bërë mundur për... Dje është inauguruar në një aktivitet, si të them, në një celebrim të vogël, në qendrën TEN, në Tiran, është përuruar puna e dy ekraneve të mëlej, të cilët japin online gjendjen e cilësisë ajrit në Tiran. Këto ekrane janë të vendosur njëri në pranish kilema Partizanit, tek Banka Kredinc, dhe i dyti tek Banka Kredinc, që është në blok. Pra, në çdo kohë aty mund të shihni me kolona, mund të shihen këto katër ndotësa, me tre loj ngjyrash, në funksion të përmbajtjes tyre. Pra, kur kolonat e ndotësit respektiv janë jeshile, do me thonë që ajo është mirë, është brënda normës. Kur janë të verdha, do me thonë që është ashtu. Dhe kur janë të kuqe, do me thonë është keqë. Alarmante, gjëndi alarme. është keqë, është keqë. Në fakt, të qëfarë mendohet që të përftohet nga gjithë kjo, nga gjithë kjo bashkëpunim dhe nga gjithë kjo që ka nisur? Kjo është faza e parë. është faza e parë e informimit korekt të publikut. Ndonë se është vetëm fillimi i një serie të gjatë masash. Por pa hyrë ke masat për përmirësimin e gjëndjes, po flasë vetëm për informimin. Kjo është faza e parë informimit në guptimin që javën që vjen, më shtënë që ne si ISHP, çdo të hëndë, pak të në 2-3 javë, do fillojmë në përmjet jush të japim parashikimin e cilësisë ajrit në Tiranë për javën në vazhdim. Sigurisht kjo nuk do tjetë një parashikim gjithë ditorë, por do tjetë, si do qovë, do jetë një parashikim bi bazën e kushtojve meteorologjike të pritshme dhe të tendencës si është në këte periud në dotja. Dhe kjo do bëhet nga specialistët tonë. Kjo është faza e parë. Faza e dytë është që nga dy stacione që kemi sot në Tiranë, ose nga një stacion që ne referohemi në qendër, i është kërkuar qeverisë që në zbatim të konditave të legislacionit të Europian për mjedisin, ne në Tiranë të kemi të paktën 3-4 stacione. Pra, jo vetëm në qendër, po edhe në një pikë kryqëzimi, që është një pikë zakonisht e keqe, edhe në një pikë pak më në periferi, apo në një zonë të banuar tipike të kryeqytetit. Pra, për të nxjerrë një rezultat të lehtë. Po, dhe këto shifra duhet, le të jenë dy ekrane përsëri, po duhet që të dhënat e këtyre shifrave të mos japin më të dhënat vetëm të stacionit të qendrës, po të japin në mënyrë periodike dhe të stacioneve të tjera, që të krijohet një ide më e plotë. Kjo është faza e parë, se për mua që jam ekspert i vjetër, unë e di se çdo më thon kjo. Pra, ne nuk është se nuk e kemi bërë punën tonë, e kemi bërë me aparatura më pak moderne se sot e tjera. Me ato mundësi që kanë qenë. Sot, puna është që me këto aparatura, me këte nivel cilësie dhe me këte nivel përfajsueshmërie të rezultateve, sepse matim çdo minutë, publiku tjetë i informuar si çduhet. Dhe njëkohësisht kjo shërben që vendim marsit, në këte rast ligjvënësit e tjera, dhe organet që duhet të kontrollojnë zbatimin e legjislacionit, se ne si institut japim vetëm gjendjen. Gjendja është kjo. Bëni vetëm një pasqyrim. Ne japim pasqyrimin dhe mendimet tona apo konsideratat tona teknike për përmirësimin e gjendjes. Pjesa e dytë e punës për të përmirësuar cilësinë e ajrit në Tiranë i përket organeve të cilat marrin vendime për këto fusha. Pra, informimi është fillimi i çdo gjëje serioze. Bën atë tërheqjen e vëmendjes. Si do të vijoj më pas? Ne më pas mendojmë, kjo është gjithmonë në varësi të financave që jepen për këtë punë. Deri tani këto financa kanë qenë minimale dhe këto dy stacione janë në fakt donacion i organizatës ose dhuratë
e organizatës botërore të shëndetësisë dhe e qeverisë gjermane, duke parë që Tirana ishte shumë problem për cilësinë e ajrit. Tashti ne po kërkojmë nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Ministria e Mjedisit që në kuadër të avancimit të kësaj pune, ne po kërkojmë që të fuqizohet përpunimi i këtyre dhënave, duke dalë me tabela dhe duke dalë me rezultate, të cilat të jenë jo vetëm në televizion, po të jenë edhe në shtypin e shkruar, në parashikimin ditor, të jenë të ketë akses publiku i gjërë. Unë shpresoj që ne kemi informuar sa do pak me këtë që thamë sot, do të kemi dhe hapësirat të tjera, ku do të vazhdojmë më tej për informacionin për ata që në ndjekin. Unë ju falenderoj shumë dhe juroj për këtë kontribut dhe për këtë mision, i cili është shumë i rëndësishëm për qytetin dhe për qytetarët e Tiranës. Shumë faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit edhe nga ju.